Me 63 vota për, deputetët e Kuvendit të Kosovës miratuan ligjin për bugjetin e vitit 2020. Në seancën e jashtëzakonshme të Kuvendit që nisi më 14 mars dhe përfundoi në orët e para të 15 marsit, ligji për bugjetin u miratua pa praninë e partive opozitare. Bugjeti u votua me procedurë të përshpejtuar. Shmangja nga procedura e rregullt u mundosua pas mocionit të propozuar nga vetëvendosja, që u votua me 62 vota për dhe pa pjesëmarrje në opozitës. Qeveria ka draftuar buxhet ku parashihen 2 miliarde 357 milion euro të hyra, kurse Ministri i Financave dhe Transfereve Besnik Bislimi tha se buxheti për vitin 2020 parashikon një rritje prej 4.2%. Në ato nominal në rritja do t'jetë mbi 5%. Inflacioni është projektuar t'jetë mesatarisht 1.3% në baza vjetore. Projeksionet janë kredibile dhe paraqesin gjendjen reale, mirë po duhet të theksohet se ky parashikim ka qenë para gjendjes së krijuar si rezultat i COVID-19. Në buxhetin e si vjetëm është parapar një fond urgent prej 10 milion eurosh për përballje me pandeminë shkaktuar nga koronavirusi, COVID-19. Ministri Bislimi e pranoi se aktivitetet ekonomike do të ndikohen për shkak të koronavirusit. Banka Botërore ne ka kontaktuar dhe ka sinjalizuar mundësinë e shfrytëzimit të një dritarje në përballje emergjente për fshirtuar dhe përkrahjen me koston ekonomike në masën e 7.9 milion dollarësh amerikan. Paraprakisht në pjesën e deklarimeve, shefat e grupeve parlamentare kanë dhënë pikpamjet e tyre për buxhetin e këtij viti. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi tha se buxheti është mirë i formuar. Çështja mendoj se kërkon urgjencë dhe për këtë arsye ne si grup parlamentar mendojmë se buxheti është mirë i formuluar. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s Bedri Hamza e konsideron